Gjukata kundër korupcioni dhe krimit të organizuar ka dënuar me një vit e 4 muaj burg i ishtë drejtojnë e radio televizioni Shqip të Artho Magëlqin. A ti do t'i përlogaritët edhe koha e kryrë në burg që nga momenti kur është arrestuar në 8 të torë të vitit të kaluar, nërsa i kanë betur për të vuajtur në një burg të sigurisë zakonshme vetëm 4 muaj. Me nga një vitë se cili janë dënuar tre ishë antarët të Komisionit të Vlerësimit të ofertave në rëtë përkatësisht Julian Tapia, Ervin Murra dhe Alban Malaveci. Dy të pareve ju përfundon vuajtja dënimit më të të qëshor të këti viti, ndërsa Malaveci e ndët në arati. Avokati ishtë drejtori të radio televizion shqiptar para lejmëroj apelimin e vendimit të GKKOS, ndërsa hodhi akuzat e fortan da i kësaj gjukate. Po që do flasim që kjo nuk është tamam një gjukate, mirë fizës gjukat më të ere populore, pra ka synimin të knaqi mërbozitetin e njerëzve që duen të shofin gjasme me rez rezultatet reformës drecësi, pa tjetër është e pritë shme i gjetil. Dhe kjo është një vendim një cilë më sigurisht në doan krimojme, nuk diskutohet kjo pjesë. Eksiston një presion shumë i madhë për të parë këtë, këtë organ këtu që të dënoj njerëz, jo të japë drecësi. Por, fakti që nuk jepë drecësi, po jepë dënime, do të thotë që është ndikuar nga nevoja për rezultate. Pasaj, sigurisht tu mund të këtë spekulant në në rogosë, që kanë interes dënojë të më individualisht. Kujtojmë që pak ditë më parë prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dha pretencën dhe kërkoi një vit 8 muaj burg për ish drejtorin e RTS-s. Si pas pak gëllë që dushohë se ka kryrë shkelje ligjore me një procedur përgurimi, shkelje këto të kualifikuara në elementet e vej për spenali është të tyre, bëhet fjal për një procedur të përgurimit me objekt blerje pa isje për kanalin rëtë agro me fond limit afro 87 milion lek të zhvilluar më nëndë të vitit 2018.